Përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në edicionin e lajmeve këtu në televizionin Opinion. Sonte për ju do të sillim ngjarjet më kryesore që kanë ndodhur ditën e sotme. Prizreni përkujton dëshmorët. Nënshkruhet kontrata e parë për subvencion të pagave për të punësuarit në disa ndërmarrje të rajonit të Prizrenit. Samuel Zhbogar për liberalizimin e vizave po shihet drita në fund të tunelit. Themi zhvillimeve të ditës së sotme, familjar të dëshmorëve, invalidë e veteran të UÇK-s, qytetar në zonës të shkollave të Prizrenit dhe zyrtar të lartë komunal përkujtuan dëshmorët e komunës së Prizrenit. Në emër të kryetarit të komunës, nën kryetari Lulzim Kabashi tha se këta djemë që pushojnë në këtë lëndin janë meritoret e lirisë së popullit tonë. Në varezat e dëshmorëve në Landovic, u mblodhën sot familjar, miq, shok dhe zyrtar komunal për të nderuar veprën e bijve më të mirë që pati komuna jonë, të cilët fliuan jetën për liri dhe pavarësinë e Kosovës. Me këtë rast, nën kryetari i komunës Lulzim Kabashi tha se dëshmorët janë më meritorët, që sot ne frymojmë lirshëm dhe veprat e tyre duhet të jenë ullrëfyes i një të ardhmet më të ndritur të vendit. Është marrë një vendim që 15 shtatorit jetë dita e dëshmorëve, për shkak se është veç 16 vjetori i rivarrimit apo bashkimit të trupave të dëshmorëve të kombit në një vend, se shpirët e tyre veç ishin bashkuar ma herët në sakrificë për lirinë cilën e sot ekzojmë. Unë mendoj se edhe vetë pjesëmarrja sot e pjesëmarrësve këtu na tregon që megjithatë është një afat kohor kur ne duhet të vendosëm që datat të respektohen, datat e cilat është marrë vendim për gjithë dëshmorët. 15 shtatori është ajo datë që duhet festohet për gjithë dëshmorët, sepse shpeshherë po vim situatat parakmushme kur pjesëmarrja familjarëve apo pjesëmarrësve në datat përkujtimore për dëshmorët veç e veç nuk është e kënaqshme dhe po dalim me një pozitë jo shumë mirë. Unë mendoj se organizata veteranëve të luftës, shoqatat e dalur nga lufta duhet mirën edhe një herë vesh edhe një vendim të respektohet që data për gjithë dëshmorët të jetë 15 shtatori si data përbashkët për përkujtimin e gjithë dëshmorëve të kombit të komunës Prizrenit. Ndërkaq kryesuesi i kuvendit të Prizrenit Kujtim Gashi tha se dëshmorët janë ata që japin kuptim angazhimeve të gjithëve neve për të jetësuar amanetin e tyre për një vend të përparuar. Po, sigurisht sot është një ditë e veçantë për gjithë qytetarët e komunës Prizrenit, veçanërisht për institucionet e komunës. Jemi këtu për të bërë homazhe pranë atyre të cilët bën që ne sot takojmë këtë ditë, takojmë lirinë tonë. Gjithashtu më lejoni që edhe në emër të kryetarit të komunës, i cili për shkak të agjendës së tij nuk ka mund të jetë pjesë e këtij homazhi, të uroj gjithë qytetarët e komunës Prizrenit për ditën e dëshmorëve dhe të njëjtë kohë jemi këtu që të frymëzojmë, të marrim energji të reja për punë, për projekte të reja dhe për mundësinë që të shërbim gjithë qytetarëve të komunës Prizrenit. Edhe njëherë, edhe në emër të kuvendit, edhe në emër të kryetarit, uroj gjithë qytetarët e komunës Prizrenit. Ishe prori i lartë i UÇK-s aktualisht dhe këshilltari i kuvendit të Prizrenit Alush Çala gjithashtu tha se do të angazhohet që 15 shtatorit të jetë ditë e veçantë kur duhet të përkujtohen të rënët për lirinë e atdheut nga komuna e Prizrenit. Mendoj që kjo datë do të jetë një datë për tërë Kosovën. Unë mendoj, kjo është mendimi im personal dhe besoj që do të paraqesen në asamblenë komunale si asambleist. Mbi 150 familje prizrenase ja kanë falur bijtë e tyre çlirimit të Kosovës. Dita sot me nisin e Landovic, më pas si janë vendosur buqeta me lule edhe para monumentit të liris dhe shtatorëve të komandantve Remzia Demaj, Ismet Jashari dhe Gjevat Berisha e Pal Paluca. Ndrojmë temë të informacioneve, Komiteti për Politikë dhe Financa mbajti mbledhjen e radhës, në këtë takim u shqyrtua draft buxheti i komunës për vitin 2016, si dhe parashikimet për projeksionet buxhetore 2017-2018. Komiteti për Politikë dhe Financa në mbledhjen e sotme ka shqyrtuar rendin e ditës së propozuar nga kryetari i komunës së Prizrenit profesor doktor Ramadan Muja dhe kryesuesi Kujtim Gashi. Kjo mbledhje është konsideruar si ndër më të rëndësishmet pasi është shqyrtuar projekt buxheti për vitin 2016 dhe prioritetet për vitin 2017-2018. Ky draft buxhet sipas Gashit përfshin mbi 95% të kërkesave të qytetarëve. Në këtë sanë do të shqyrtohet dhe do të miratohet politika më e rëndësishme publike
politika e cila edhe e intereson qytetarëve të komunës Prizrenit, domethënë buxheti për vitin 2016, 2017 dhe 2018. Natyrisht që ky buxhet vjen si rezultat i debateve që ka zhvillu kryetari i komunës bashkë me ekzekutivin me banorët e lokaliteteve të ndryshme në komunën e Prizrenit dhe gjithashtu edhe debatin përfundimtar me qytetarët në Prizren. Dhe po ashtu vjen si rezultat i propozime, rekomandime dhe ideve të shumta që kanë ardhur edhe nga debatat që kemi marrë ne si kuvent, si komitet për politikë dhe financa me shoqërinë civile dhe me gjitha organizatat komunën e Prizrenit, qofshin ato sportive, kulturore e tjera tjera. Dhe mendojmë që është një buxhet i cili për 95% i përfshin gjitha kërkesat e banorëve të komunës Prizrenit dhe është një buxhet i cili në këtë vitin 2016 ka një ndryshim drastik në sektorët më të rëndësishme për zhvillim ekonomik si që janë bujësia, pastaj turizmi, kultura e tjera. Dhe gjithashtu si vitin aktual edhe vitin arshëm, komuna e Prizrenit ka ndarë mjetet mjaftueshme për funksionimin normal të dy klube publike të komunës tonë, për klubin Liria dhe për klubin Bashkimi. Pra këto janë investimet më të rëndësishme që i kemi planifikuar për vitin 2016. Cila është shifra e buxhetit që është planifikuar, a mjafton kjo shifra? Po ne vazhdimisht çdo vit kemi pas ngritje graduale, një ngritje e cila siguron një funksionim normal të buxhetit të komunën e Prizrenit dhe janë mbi 40 milion buxheti i cili planifikohet në vitin 2016. Kemi parasysh që kemi një pjesë nga të hyrat, pastaj kemi grandin qeveritar, kemi madha shërbime, subvencionet dhe pozicionet tjera të cilat planifikohen në vitin 2015. Sigurisht që në këtë seancë shqyrtuam edhe pika tjera të renditës të cilat i kemi propozuar, si që janë rasti me planin rregullues urban të Lazës qendre e re, dhe kemi raportin e komisionit për arsim i cili do të shqyrtohet në mbledhjen e datës 17. Pra, gjitha pikat të cilat i kemi planifikuar, Komiteti me Politikë dhe Financa me shumicë votash i ka rekomanduar kuvendet komunës për miratim. Fontan dëshirash që vinë nga komunitetet dhe të paralizueshme e ka quajtur draft buxhetin Haziz Hodaj nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Unë jam skeptik që edhe ky buxhet i ngjan një fontane dëshirash, një grumbull dëshirash për t'i plotësuar premtimet nga fushata elektorale e Partisë së Pushtetit, përndryshe është e paralizueshme. Unë kam kërkuar edhe në mbledhje të kaluar, por edhe kësaj radhe kam kërkuar që buxheti të jetë më i kapshëm, pozicione buxhetore të jenë të realizueshme, të jenë numër më të vogla sepse mund të realizohen, përndryshe është një numër enorm i pikave buxhetore, i projekteve që sinqerisht jam shumë skeptik dhe jam më së sigurt se mund të realizohen brenda vitit. Por fati i këtij buxheti do të dihet të njëjtën në mbledhjen e rallës së asamblesë komunale të Prizrenit. Ministria e Punës në bashkëpunim me UNDP-n pas shpalljes së thirrjes së hapur për aplikime në mbështetjen e programit për subvencionin e pagës për ndërmarje të interesuara të sektorit privat dhe punë kërkuesit në Prizren kanë nënshkruar marrëveshje me kompanitë para që janë përfituese të këtij programi. Në nënshkruhet kontrata e parë për subvencionim të pagave për të punësuarit në disa ndërmarje të rajonit të Prizrenit. Në nënshkrimi këtyre kontratave u bën në Prizren, ku morën pjesë ministri Abrana Brashi, ishin dhe zyrtar të UNDP-s, ambasadorja e Finlandës, Ane Huhtamäki, shteti i së cilës është vënë në përkrajet e këtij programi, zyrtar të institucioneve të larta për punësim, komuna e Prizrenit, shoqata dhe pjesëtar të komunitetit të biznesit përfitues të këtij programi. Me këtë rast, ministri Abrashi tha se ky program ka për qëllim krijimin e mundësive të punësimit për punëkërkuesit kosovar, duke subvencionuar punëdhënësit të cilët janë të gatshëm të punësojnë ata në bazë afatgjate, vetë sipas tij ky projekt testues ofron një mundësi unike për të mbështetur rritjen graduale të ndërmarrjeve vendore. Na është dash disa muaj që të përgatisim infrastrukturën ligjore, të punojmë mirë në detaje, se cilat janë ato kompani cilat synojmë, duke bazuar në hulumtime. Edhe kemi arë për fundim se janë 4-5 sektor cilat mund të generojnë vendet të reja të punës, kanë stabilitet edhe kanë potencial të eksportojnë jashtë. Edhe këtu janë disa prejush që edhe për isha, edhe janë ato sektor cilat mirën edhe cilat veç e keni pas, besoj në përbrushura, sektori përpunimi drurit, metalit, tekstilit, paketimet, ushqimore, bujqësore,
teknologjia informative e tjerë. Ideja jonë ka qenë të synojmë këto sektor që të minimizojmë risqet në mënyrë që ata cilë përfitojnë, ndoshta edhe pas kësaj periudhe të subvencionimit edhe të mbesin në këto vende të punës. Po mendoj që është një praktikë mirë edhe për Kosovën, sepse përfitojnë edhe bizneset, një ndihmë sa të vogël, modeste, përfitojnë edhe punëkërkuesit, pasi fitojnë një vend pune, njëkohësisht fitojnë edhe një praktikë të re pune, ose një zanat, ose kudo aty që punësohen, edhe normalisht ne si qeveri tentojmë të kryjmë obligimet tona kundrejt qytetarëve duke ofru edhe mundësi për punësim. Jam optimist se kjo do të funksionoj mirë, kompanive përfituese ju uroj sukses, presim komentet për ju, edhe gjatë muajit tetor, edhe gjatë muajit nëntor, komentet cilat do të na ndihmojnë neve që të ndryshojmë udhëzimet, që këtë skem të bëjmë sa më sukseshme, mënyrë që edhe nesër para qeverisë, para deputetëve, para kryeministit kërkojë më shumë fonde për një program i cili po funksionon. Ky program ka gjetur mbështetjen nga UNDP-ja dhe ambasada e Finlandës në vend, ku zyrtarët të këtyre institucioneve thanë se janë organizatat në fjalë dhe qeveria finlandeze që janë të interesuar për të mundësuar hapjen e vendeve të reja të punës në Kosovë dhe në përgjithësi zhvillimin ekonomik të shtetit tonë. Në ceremoninë në nënshkrimit të këtyre kontratave në Prizren nga ky program kanë përfituar në disa ndërmarje me që rast do të subvencionohen me paga 10 të punësuar për një vit në shumën prej 300 eurove. Sipas ministrit Abrashi, në muajin tetor do të fillojë dhe faza e dytë e aplikimit të ndërmarjeve dhe punë kërkuesve, dhe në rast se programi testues vlerësohet i suksesshëm do të kërkojmë nga qeveria që edhe në të ardhmen të vijojë me këtë projekt të rëndësishëm. ECMA ndryshe thotë se nuk po harmonizohet rekrutimi i drejtorëve në komunat e Kosovës. Konkursi për drejtorë dhe zëvendës drejtorë të shkollave i shpallur nga zyra personelit të komunës së Prizrenit që është kontestuar nga Inspektorati i Arsimit dhe Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë ka vënë pa mungesën e harmonizimit të legjislacionit dhe procedurave në nivel vendi për rekrutimin e drejtuesve të shkolla fillore dhe të mesme. Në bazë të ulumtimit të ECMA ndryshës, derse kjo çështje është duke u zvarritur prej muajsh, ndërkohë që institucionet kompetente ende nuk kanë gjetur një definim të qartë nëse drejtorët janë në shërbyes profesional apo shërbyes civil. Ministria e Arsimit, Shkencës e Teknologjisë përmes një shkrese kanë njoftuar se shpallja e konkursit për drejtor dhe zëvendës drejtor të shkollave në komunën e Prizrenit në formën dhe përmbajtjen që është bërë është e kundërligjshme. Ministria e Arsimit, Shkencës e Teknologjisë është njoftuar në lidhje me këtë konkurs nga drejtori i DKA-s në Prizren dhe Inspeksioni i Arsimit, menjëherë ka dërguar vendim për anulimin e konkursit. Ky vendim është apeluar dhe në shkallën e dytë dhe përsëri Ministria e Arsimit, Shkencës e Teknologjisë ka nxjerrë vendim për anulimin të konkursit, thuhet në përgjigjen e marrë nga Ministria e Arsimit, Shkencës e Teknologjisë. Ky dikaster qeveritar sqaron se dispozita e ligjit për arsimin parauniversitar përcakton se drejtorët e institucioneve arsimore dhe aftësuese zgjidhen në bazë të ligjit për arsimin në komunën e Republikës së Kosovës dhe kritereve të përcaktuara nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë me akt nënligjor, derisa kandidatët që aplikojnë për pozitën e drejtorit të një institucioni arsimor duhet të posedojnë licencën si mësimdhënës të kualifikuar. Zyra e personelit në komunën e Prizrenit përmes një shkrese ka njoftuar se Inspektorati i Arsimit ka marrë vendim për anulimin e konkursit në fjalë, përse i njëjti nuk është zbatuar me çka organ nuk është mbikëqyrës i shërbimit civil. Kjo zyre ka bërë të ditur se në lidhje me këtë çështje, nga Këshilli i Pambarur Mbikëqyrës dhe Shërbimit Civil të Kosovës ekzistojnë dy vendime në bazë të cilave rrjellës së drejtorëve dhe zëvendës drejtorëve të shkollave duhet të trajtohen në bazë të ligjit për shërbim civil dhe rregullorës për procedurat e rekrutimit në shërbimin civil. Këshilli thekson se në vendimet e deritanishme për të gjithë rastet ku ka pasur autorizim nga Ministria e Administratës Publike për shpallën e konkursit i kanë njohur përjashtimet në procedurën e rekrutimit të përcaktuar në dispozitat të udhëzimit administrativ numër 08/2014 për procedurat dhe kriteret e zgjedhjes së drejtorit dhe të zëvendës drejtorit të institucionit edukativo arsimor dhe aftësues. Ndërkohë, Ministria e Arsimit, Shkencës e Teknologjisë ka theksuar se në të gjitha komunat tjera, përzgjedhja e drejtorëve dhe zëvendës së drejtorëve realizohet në përputhje me legjislacionin në fuqi për arsim. Tatimi mbi vlerën e shtuar për organizatat jo qeveritare, bizneset e vogla dhe autoritetet publike dhe obligimet që kanë këto ndaj tatimeve, ka qenë tema e takimit të sotëm në zyrat e ATK-s në Prizren.
Më në fund, bizneset e vogla do të shpëtojnë nga pajisja dokumentacioni që deri me tani nuk ju ka hyrë në punë farë. Si pas përfaqësuesve të ATK-s, kjo kategori e bizneseve nuk do të ketë nevojë të pajisit me certifikat të import-eksportit. Kështu ka deklaruar menaxheri i lartë i shërbimit dhe edukimit të tatim paguesve, zyra qendrore ATK-s, Sami Saliu. Edhe importin edhe eksportin mund ta bajnë vetëm me numrin fiskal, me numrin e biznesit që kanë, ndërsa kjo mund të themi që ka qenë vetëm si një lloj procedure burokratike ku ka paraqit vështërsi për biznesin dhe asnjëherë nuk ka pasur asnjë rezultat se biznesi ka pas një certifikat tillë, kështu që ligji i ri të VSH-s anulon tërësisht këtë certifikat. Pra kuptomi që tani secili person që ka certifikatë të VSH-s është vetëm ai që i plotson kriteret, me qenë deklaruesi të VSH-s apo vullnetarisht është regjistruar për të VSH. Është tuar një nen i ri në ligjin e të VSH-s i cili ka të bëjë me autoritetet publike. Autoritetet publike, pra në fakt nuk janë persona të tatushëm, nuk zhvillojnë aktivitete ekonomike dhe nuk konsiderohen persona të tatushëm. Vetëm ai biznes që është deklaruesi të VSH-s i plotëson kriteret, ndërsa jashtë tatushmërisë ngelen autoritetet publike, të cilat nuk zhvillojnë aktivitete ekonomike, nënvizojnë ndër tjera Saliu në takimin e sotëm në qytetin e Prizrenit. Mirë po ligji parashë që aktivitetet të cilat janë të listura në shtojcën 3 të ligjit mund të zhvillojnë edhe autoritetet publike. Për shembull, mund të nga autoriteti publik mund të kemi një furnizim me ujë, mund të ketë furnizim me gaz, mund të ketë organizim panajireve, mund të ketë transport të pasagerëve e tjera e tjera, do të thotë që në fakt këta me autoritetet publike me zhvillimin e këtij aktiviteti mund të shtrembrojnë konkurrencën në treg. Pra, atëherë, nëse realizojnë të ardhura nga aktivitetet të cilat janë të listura në shtojcën 3 të ligjit, edhe autoritetet publike, nëse arrin limitin për të qenë deklarues të VSH-s, do të konsiderohen deklarues të VSH-s, sikurse çdo biznes tjetër që është i rëndom. Zyrtar të ATK-s në këtë takim kërkuan vëmendjen e Komitetit e Biznesit, ekspertëve të pambarur, shoqërisë civile dhe palëve tjera të interesit që të japin komentet për sqarim shtesë ose për treguar përvojën e tyre me ligjet e mëparshme dhe si mund të pasurohen më mirë këto udhëzime administrative dhe implementimit të këtyre ligjeve në praktik. Dhe në fund të lajmeve nga Prizreni, ju kalojmë në arenën sportive. Me ndeshjen e sot me Gjilani, Ferunikeli ka nisur gjiroja 5 të Raiffeisen Superligës së Kosovës në futbol. Liria pas fitores në Pej kundër Stogut do të kërkoj dhe fitoren e dytë për balë skuadrës së Lapit. Me ndeshjen e sot me Gjilani, Ferunikeli ka nisur gjiroja 5 të Raiffeisen Superligës së Kosovës në futbol. Liria pas fitores në Pej kundër Stogut do të kërkojë edhe fitoren e dytë përballë skuadrës së Llapit. Ky takim zhvillohet nesër në stadiumin Përparimthaçi dhe do të fillojë në orën 16. Nëse luhen tre ndeshje të tjera, Trepshat 89 Hajvalia, Drenica i Stogut dhe Prishtina Vushtria, ndërka që dueli përmbylljes i kësaj xhiro do të zhvillohet ejtën në stadiumin e Gjilanit, ku do të takohen Drita dhe Besa. Të gjitha ndeshjet fillojnë në orën 16. Nesër zhvillohen pashtu edhe ndeshjet e javës 4 të ligës së parë të Kosovës në futboll. Takohen Vllaznimi Rami Sadiku, Keku Ferizaj, Vitia Luftëtari, Ballkani Fush Kosova, Kosova Prishtinë Strepça, Flamurtari Dugagjini, Beari Raovesi dhe Vllaznia 2 Koriku. Edhe në këtë rangarash të gjitha ndeshjet fillojnë në orën 16. Edicionin e lajme vazhdojmë më të tjera zhvillime nga vendi dhe rajoni. Shoqëria civile ka dorëzuar peticionin me mbi 50.000 nënshkrime të përfaqësuesit të Bashkimit Evropian në Kosovë, Samuel Zhbogar. Peticioni është nënshkruar nga qytetarë të cilët kërkojnë liberalizim të vizave. Njëri nga përfaqësuesit e shoqërisë civile, Luan Shllaku, tha se nga ky peticion kanë dalë dy mesazhe për Bashkimin Evropian dhe institucionet e Kosovës. Sipas këtij mesazhi i parë është që Kosova të trajtohet njëjë sikur se vende tjera, si dhe qeveria e Kosovës të jetë më përkushtuar për përmbushjen e kritereve për liberalizimin e vizave. Ndërsa mesazhi i dytë, sipas Shllakut, ka të bëjë me atë se qytetarët e Kosovës po pengohen në realizimin e aktiviteteve të tyre ekonomike, kulturore dhe sportive.
ndërsa profesuesi i BE-s Samuel Zhbogar tha se mesazhi vetëm që mund t'u kthejë qytetarëve të Kosovës është se Komisioni Europian gjatë vjeshtës do të mlidhet për të bërë një raport lidhur me heqjen e vizave, duke thënë se tash janë në fund të rrugës, po shihet drita në fund të tunelit dhe nuk duhet të kërkojmë fajtor, tha Zhbogar. Aktivistët e shoqërisë civile aktivitetin e tyre kanë vazhduar edhe te Ministria e Integrimit Evropiane dhe atyre të udhëzojnë peticionin me nënshkrimet të mbledhura. Ministri i Punëve të Jashtme Hashim Thaçi në një intervistë për të përditshmen Serbe Danas ka thënë se reagimi i Serbisë ndaj antarësimit të mundshëm të Kosovës në UNESCO bie ndeshme marrëveshjen e Brukselit. I kemi dërguar një notë proteste të gjithë qytetarëve të UNESCO-s për shkak të gjuhës që përdorin në zyrtarët serbe, cila është krejtësisht e papranueshme. Në esenc, faza e fundit të marrëveshjes së Brukselit ka të bëjë me atë që Serbia më në fund të pranoi planin e Atisarit. Kosova dhe Serbia gjithnjë më shumë po e betonojnë ndër veprimin e tyre si dy shtete të pavarura, ka thënë ministri i jashtëm i Kosovës Hashim Thaçi. Jam shumë i lumtur për shkak të mbështetjes së madhe globale që kemi marrë që nga fillimi këtij procesi. Kemi filluar që në janar me fushatën tonë pozitive informative të fokusuar në nevojat e Kosovës në lidhje me arsimin, shkencën, ndryshimet klimatike, kulturën. Javën e kaluar 44 shtete mbështetën kërkesën e Republikës së Kosovës për antarësim në UNESCO për të përfshirë në agjendën e bordit ekzekutiv. Nëse shikoni në agjendën e këtij bordi, në vitet e fundit ky ishte një numër rekord i vendeve që janë bashkë nënshkruese të iniciativës dhe tregon se ekziston argumenti i gjerë në botë se Kosova nuk duhet të mbetet e izoluar, por të integrohet në bashkinë ndërkombëtare, than në një intervistë për Danas Hashim Thaçi, zëvendës kryeminist dhe shefi diplomacisë kosovare, duke komentuar lëvizjet e fundit të bashkisë ndërkombëtare në lidhje me aplikimin e Kosovës për antarësim në UNESCO. Thaçi gjithashtu ka komentuar dhe formimin e ushtrisë. Kosova do të ketë forcat e armatosura sepse kjo nuk është vetëm dëshirë, por dhe një domosdoshmëri e provuar. Kemi marrë mjaft mbështetje nga NATO për forcat tona të sigurisë dhe evoluimin e tyre, dhe tani po ashtu kemi përfunduar strategjinë e sigurisë. Forcat e armatosura të Kosovës do të jenë në ushtri multietnike, nën kontrollin civil dhe është shumë mirë nëse edhe politikanët serb në Kosovë e shohin si kontribut për paqen dhe arkitekturën e qëndrueshme të sigurisë në Ballkan. Gjithashtu jemi të vetëdijshëm se këto forca duhet të integrohet dhe familjen atlantike të popujve në mënyrë që në kontakt të ngushtë me aleatët tan të përfundojnë këtë transformim në mënyrën e duhur, tha në fund zëvendës kryeministri dhe shefi i diplomacisë kosovare Hashim Thaçi. E ndërka që analisti Naim Rashidi thot se Beogradi ka mobilizuar tërë diplomacinë e vetë kundër Kosovës, kurse diplomatët tanë ende nuk janë në detyrë për të lobuar. Antarësimi i Kosovës në UNESCO duhet të jetë në agjendën e presidentes Jahjaga, ajo dhe MPJ-ja nuk duhet të vonohen në dekretimin e ambasador në disa vende në këtë fazë kyçe të lobimit për antarësimin e Kosovës në UNESCO, kështu vlerëson analisti Naim Rashiti, i cili thot se Beogradi ka mobilizuar tërë diplomacinë e vet kundër Kosovës, kurse diplomatët tanë ende nuk janë në detyrë për të lobuar. Në këta muajt e fundit, kam pasur shumë takime me disa krye qytete europiane, ku shkarazi kam biseduar dhe për procesin e antarësimit të Kosovës në UNESCO, proces shumë i rëndësishëm i cili në sarije do të demoloj votën dhe lobimin e Serbisë kundër antarësimit të Kosovës në organizata ndërkombëtare. Ekipi i Ministrisë së Jashtme mendimin e vendeve mike ka bërë punë të shkëlqyer. Vizita e presidentes Jahjaga në New York dhe takimet e shtatorit në OKB janë mundësi shumë e mirë për të lobuar dhe siguruar votat. Antarësimi në UNESCO duhet të jetë lart në agjendën e presidentes, megjithatë ka thënë se presidenca dhe ministria e jashtme nuk kanë menaxhuar mirë, në fakt janë vonuar shumë. Dekretimin e ambasadorëve në disa vende dhe rajone shumë të rëndësishme në fazën kyçe të lobimit mungojnë ambasadorët në Japoni, Zvicër, Panama, New York, ambasadori në Paris, kullashi është në ikje sipër dhe ende nuk është mëruar dhe dekretuar zëvendësuesi, shkruan ndër të tjera Rashid në Facebook. Maja Kusi janë qështë zëvënd se përfaqësuesës e lartë të Bashkimit Europian ka thonë se presim nga Serbia zbatim të konventa për pakicat. Këto komente Kusi janë qështë ka bërë duke komentuar krijimin e një asociacionit të ngjashëm në komunat e banuara me shqiptar në jug të Serbisë.
Ajo ka thënë sot në Bruxelles se Asociacioni i Komunave të Banuara me Shumit Serbe në Kosovë është rezultati negociatave shumë specifike në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi dhe normalizimin e marrëdhënieve midis dy vendeve të ndërmjetësuara nga BE-ja. Këto dokumente Kusien Çiçi ka bërë duke komentuar krijimin e një asociacioni të ngjashëm në Komunat e Banuara me Shqiptar në jug të Serbisë. Përfaqësuesit politik të Preshevës, Medvegjës dhe Bujanosit kanë votuar me 12 shtator themelimin e asociacionit të komunave me shumis shqiptare. Kur bëhet fjalë për pakicën shqiptare në Serbi, Serbia ka zotuar vetveten për zbatuar një politik mbi pakicat kombëtare. Në një linjë në të gjitha detyrimet ndërkombëtare që dalin nga kurniza konventës së Këshillit e Europës për mbrojtjen e pakicave kombëtare dhe nga Karta Europiane për pakicat. Presim për mbushjen e këtyre detyrimeve u ka thënë gazetareve zonja Kusien Çiçi. Marrveshja për asociacionin e komunave me shumicë serbe ndërka qërtaritur me 25 gusht në Bruxelles. Shikues të nderuar të televizionit Opinion, kështu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Ju faleminderit për vëmendje, bashkë mirëpafshim në edicionet e radhës. Natën e mirë.